çës ndërtimeve pa leje. Kjo është një çështje që është trajtuar me seriozitet nga ana e prokurorive. Në kuadër të një organizimi të mbledhjes përgjithshme të prokurorëve, ku kam kërkuar të gjitha prokurorive ta trajtojnë me vëmendje maksimale këtë çështje, pasi është mjaft shqetësuese që në këtë periudhë që po kalon vendi ende ne duhem nga fenomeni ndërtimeve pa leje. Sa i përket vijimit pyetjes suaj, ju po keni drejtuar një kërkesë prokurorisë përgjithshme për marrjen e informacioneve pikërisht për këtë çështje, dhe ju kemi sqaruar që të dhënat statistikore që disponon prokuroria përgjithshme janë të dhënat të përgjithshme sa i përket ndërtimeve pa leje, ndërkohë që informacioni specifik se çfarë është bërë me çështjet konkrete, informacioni që ju keni kërkuar mbi kërkesat për gjykim apo dënimet, duhet ta merrni pranë prokurorive të jurisdiksionit përgjithshëm që e disponojnë këtë informacion. Megjithatë, për të përmbajtur, për të përmbushur sado pak kërkesën tuaj për informacion, mund t'ju them që përgjatë vitit 2024, edhe pse jemi tashmë jashtë asaj që mund të raportojmë ne për vitin 2023, prokuroria e jurisdiksionit përgjithshëm një pjesë të rëndësishme të këtyre çështjeve e ka ndërguar tashmë për gjykim. Sa i përket vlerësimeve të tjera, janë vlerësime të natyrës që unë nuk mundja t'i përgjigjem, pasi nuk janë pjesë kompetencat përgjithshëm për të bërë vlerësime të tilla. Sa i përket pyetjes së mikrokredive, ky është një sërish një fenomen shqetësues, janë disa kallëzime të cilat janë drejtuar prokurorive të jurisdiksionit përgjithshëm. Ka vendimarrje të prokurorëve në lidhje me to. Njëra nga çështjet që është bërë tashmë publike ka pasur veprim të prokurorisë ku ka persona të cilët janë duke hetuar dhe ka dhe masa sigurimi të marrë ndaj tyre. Mbetet shikohet se si do vijojë hetimi dhe gjykimi i këtyre çështjeve. Por sërish më duhet theksoj që në secilin prej rasti, secilin rast ka prokuror që po hetojnë çështjet, ka dhe një gjykat që do bëjë vlerësimin e rastit në fjalë. Ajo që u shkërkuar prokurorive në rastin konkret, prokurorisë kryeqytetit është nxitja për përshpejtimin e hetimeve dhe fillimin e hetimeve në të gjitha drejtimet. Ajsa lejohet të bëhet prokurori përgjithshëm me që bëhet dhe një koment për atë që bëhen prokurori përgjithshëm. Sa i përket pyetjes së parë, do i referohem asaj që tha drejtuesja e seancës, që ky është një raportim sa i përket punës prokurorisë për vitin 2023. Është në detyrën time si prokurori përgjithshëm dhe në detyrën tuaj si deputet ti përmbahemi kuadrit kushtetues dhe ligjor që siguron trajtimin e këtij raportimi në funksion të interesit të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Kjo është e përgjigje ime. Faleminderit zoti Çela. Ju lutem për pyetje. Kemi përcaktuar një radhë për pyetje. Për procedurë në pyetjet. Ju lutem. Ju lutem, vijojmë me pyetjet. Vijojmë me pyetjet sipas procedurës.